Deklaratave të opozitës për raportin antidrogës italiane dhe rolin e shqiptarve në trafikun e narkotikve, ju përgjigj Ministria e Brendshme. Si pasaj, shifra prej rreth 90 ton kanabis evidentohet si e sekuestruar për gjatë gjithë 2017-ës në gjithë territorin kombëtar italian dhe jo si sasia e trafikuar nga Shqipëria. Si pas raportit, sasia e kanabisit e kapur në tentativ për trafikim nga Shqipëria është rreth 15 ton. Në lidhje me vëndet e paramenduara të preardhjes së marijuanës, së përcjell në përmjet detit, sasit më të mëdha vinin nga Shqipëria, i cili konfirmohet jetë vëndi originës për pjesën më të madhe të sasive të kapura prej 15.822 kg. Këto sasit kapura janë fryt edhe i shkëmbimit të informacionit dhe operacioneve të përbashkëta mes policisë italiane dhe policisë së shtetit, ku për gjatë vitit 2017 u realizuan 14 operacione të tilla. Nga ana tjetër, sipas ministrisë, shqiptarët nuk renditë të parat nga shtetasit të huaj të ndaluar në Itali për trafik të lëndëve narkotike. Për sa i përket përpjekjes së opozitës për t'i renditur në krye të listës shqiptarët e arrestuar në Itali për trafik kanabisi, në fakt raporti i rendit ata të pestët, ku në krye janë shtetasit italian, marokian e tjerë. Gjithashtu me shqetësim kujtojmë raportin global të Kombeve të Bashkuara për drogën në 2010, ku citohet se shqiptarët të arrestuar në Itali për trafik heroine renditen të parët me 32% të gjithë të ndaluarve. Mëtej, Ministria e Brendshme kujton një deklaratë të një zyrtarit të Guardia di Financës në vitin 2013, ku bënte me dije se zona e Lazaratit ka 319 hektar teren të kultivuar me kanabis, e barabartë me po kaq fusha futbolli që prodhojnë afër 900 ton produkt të përfunduar. Në fund, Ministria e Brendshme deklaron se sasia e heroinës të trafikuar nga Shqipëria drejt Italisë është e papërfillshme. Në deklarimet e dy ditëve më parë, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim hodhën akuza të rënda për qeverinë, duke përmendur pjesë të raportit antidrogës italiane për vitin 2017. Sipas opozitës, Shqipëria vijon të mbetet vendi kryesor që furnizon Europën me kanabis.